Në kusht të kurtencionet për rishfaqen sërish në Egje, mediat greke kanë bërë një analizë të forcës ushtarake të vendit të tyre për ballë Turqisë. Athina është furnizuar së fundmi nga Franca me avion luftarak Rafale dhe fregata moderne, ndërsa Ankaraja ka kthyer syt nga Moska, me presidentin Erdogan që firmosi me Putin bashkëpunimin e mëtejshëm në fushën e mbrojtjes. Greqia ka zgjedhur Francën si partner kryesor në fushën e mbrojtjes dhe në shkruajtjen e kaluar në Paris një marrëveshje të re. 24 avion luftarak Rafale u blen nga Franca dhe mbërritja e tyre ka nisur tashmë. Tre fregatat Belhara dhe Gowind do të kushtojnë mbi 5 miliard dollar, ndërkohë që me 2 miliard dollar të tjerë do të modernizohen sistemet ekzistuese të armëve e do të blihen raketa silure e tjerë. Ndërkohë që Turqia ka e përsi numerike ndaj Greqisë, edhe për faktin se është një vend më i madh, me një buxhet të konsiderueshëm mbrojtjeje. Por përmasat të këtij buxheti janë enigëm pasi nuk publikohen të plota nga vendi. Për sa i takon burimeve njerëzore, Turqia ka një nga ushtritë më të mëdha në NATO, me 335.000 trupa ushtarake aktive, dhe Greqia ka një ushtri prej 142.000 trupash, thënë ndryshe 2.4 ushtar turq për çdo grek. Greqia ndërkohë ka 1.328 tanke, ndërsa Turqia 2.379, dhe dizavantazhi Athinës vijon me avionët. Ushtria greke ka 18 avion dhe Turqia 49, ndërsa 168 janë helikopter grek, ndërkohë që Ankaraja numëron 330 të tillë. Ndërkohë, një avantazh të qartë Turqia ka për sa i takon mjetet ajrore pa pilot, me plot 160 dron vrasës. E duke kaluar në det, flota greke synon fuqizimin në vitet e ardhshme, pas marrëveshjes me Francën, ndërkohë që Turqia ka 10 fregata moderne. Në të njëjtën kohë, Ankaraja ka vendosur që vitet e ardhshme, marina e saj të marrë 6 ndërtese gjermane Type 214.